Këshilli i BE-s do të mblidhet sot për të marrë vendim lidhur me propozimin e Komisionit Evropian për statusin e Shqipërisë. Gjatë mbledhjes informale të ditës së hënë, ministrat e jashtëm të BE-s kanë diskutuar për Shqipërinë, por nuk morën ndonjë vendim. Ministri i jashtëm sloven Karl Erjavec u shpreh optimist për një vendim pozitiv të martën për statusin kandidat për Shqipërinë. Ministrat e jashtëm të BE-s kanë nisur takimin e përbashkët ku do të vendoset për datën e negociatave për maçonin dhe për statusin e Shqipërisë. Pak çaste para takimit, ministri i jashtëm i Suedis Carl Bildt ka deklaruar për Mian se shpreson të ketë një atmosferë konstruktive për çështjen e Maqedonisë. Krye diplomati suedez ka vlerësuar se zgjerimi i BE-s është proces i rëndësishëm për Bruxelin dhe se nevojitet ndërmarrja e hapave. Ne themi qartë sot se ky proces duhet të vazhdojë, pavarësisht nëse ndryshojnë kandidatët. Ne do të vazhdojmë të hapemi, ka deklaruar Bildt. Pas takimit të ministrave është paralajmëruar të mbahet edhe një konferencë për shtyp ku do të kumtohen konkluzionet e marra. Ditën kur duhet të vendoset për fatin evropian të Maqedonisë, kryeministri Nikola Gruevski nuk është përmbajtur nga sulmet e forta në drejtim të homologut grek Andonis Samaras. Duke folur në një intervistë për gazetën austriarke Die Presse, kryeministri ka fajsuar kreun e qeverisë fqinje se është krijuesi problemeve me Maqedoninë. Ai është krijuesi këtyre problemeve. Ai është falosi në vitin 1991 së bashku me kryeministrin atëhershëm Konstantin Mitsotakis problemin rreth emrit. Paraprakisht nuk ishte asnjë lloj kontesti. Samaras ndërtoi karrierën e tij mbi retorikën nacionaliste dhe mbi konfliktin me Maqedoninë, ka deklaruar Gruevski. Kuvendi i Republikës së Maqedonisë sot duhet të vazhdojë debatin rreth propozim buxhetit për vitin 2014. Gjatë debatit të djeshëm që zgjati deri vonë në mbrëmje, zëvendës kryeministër dhe ministri i Financë Zoran Stavrevski theksoi se buxheti do të mundësoj rritje më dinamike ekonomike përmes realizimit të investimeve kapitale, të cilat, siç tha, janë për 11% më shumë në krahasim me këtë vit dhe do të ruajnë stabilitetin social përmes shumës së rritur për pensione dhe ndihmë sociale, si dhe përmes shumës së rritjes për subvencione prej 140 milion eurove. Të ardhurat e përgjithshme të buxhetit janë projektuar në 158.343 milion denar, shpenzimet e 176.514 milion denar, ndërsa deficiti është planifikuar në nivel prej 3.5% nga brutoprodhimi vendor. Qeveria sot duhet të del me masa intervenuese për ballafaqimin me ndotjen e ajrit në kryeqytet, të cilat do të jenë rezultati i ndjekjes së vazhdueshme të gjendjes dhe vazhdimit të saj, që tashmë në një afat të caktuar kohor është duke bërë për ballafaqim me këtë problem. Masa të cilat i propozon Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor duhet të miratojë qeveria, e cila që javën e kaluar duke pasur parasysh parametrat dhe kushtet atmosferike, të cilat nuk parashikojnë errëra dhe rreshtje që mund ta përmirësojnë gjendjen e angazhoj këtë institucion që të përgatisë ato. Ligji për mbrojtjen e ajrit ambiental parashikon intervenime nga shteti pas shkallës së lartë të ndotjes së ajrit nëse ndodh 10 ditë në vazhdimsi. Padi private ndaj kompanisë Hekurudha e Maqedonisë Transport kanë njoftuar udhëtarët e revoltuar të cilët udhëtonin në trenin që përplas me një tren tjetër të maldrave pardje rreth orës 18 në stacionin Rajko Zhimzifov në Veles. Do t'i padisim Hekurudhat e Maqedonisë për dhimbjet shpirtërore që i na kanë shkaktuar. Kanë thënë disa nga rreth 150 udhëtarët që udhëtonin në atë moment në tren. Nga kompania theksojnë se kanë policë të sigurimit për sigurimin e udhëtarëve për aksidente të tilla. Ne jemi të mbrojtur nga situata të tilla. Kemi policë të sigurimit për udhëtarët, por në këtë rast nuk ka udhëtar të lënduar. Me kompaninë e sigurimit mund të kërkojnë dëmshpërblim në rrugë ligjore, por nga ne s'kanë se çfarë kërkojnë. Rregullat e tona për dëmshpërblim të udhëtarëve si kompani mund të vlejnë vetëm pasi që Maqedonia të hyjë në BE, ka thënë njeriu i parë i Hekurudhave të Maqedonisë Oliver Derkoski. Përplasja e trenëve ka ardhur si rezultat i gabimit njerëzor, ndërsa nga dita e djeshme komunikacioni hekurudhor është i çarkullueshëm. Ministri i Punëve të Jashtme të Bullgarisë Kristian Vigenin sot në Bruksel ka thënë se nuk ka nevojë të shpejtohet me marrëveshjen për fqinjësi të mirë.
Nuk pritet vendim për Maqedoninë në sesionin e sotëm të Këshillit të Evropës për çështjen e përgjithshme. Në lidhje me negociatat me Sofjes dhe Shkupit për firmosjen e marrëveshjes për fëmijësi të mirë, nuk ka nevojë për ngutje të këtij procesi, ka thënë Vigenin. Ministri bulgar ka shtuar se është bërë në këtë drejtim një përparim minimal. Arritëm përparim minimal, por nuk jemi para ndonjë nënshkrimi marrëveshje e lidhur me temat kontestuese. Ndaj optimizëm më të madh se para 2 muajsh, nuk ka nevojë për ngutje. Dëshira e dy paleve është t'i lëvizin punët sa më shpejt që është e mundur. Si rezultat i kësaj ka një shkallë të lartë të mirëkuptimit për problemet reale që kemi hapur, ka thënë Vigenin. Zbulohet emri njërit prej urdhënësve të ndjekjes së veprimtarit shqiptar Gafur Adili. Komisioni për verifikimin e fakteve ka njoftuar se Ali Ahmeti, inspektor në shërbimin e sigurisë së shtetit në Kërçovë, ka urdhëruar ndjekjen për motive politike të Adili. Ndjekja ka ndodhur në vitet e 80-ta kur Adili dyshoi se së bashku me një grup tjetër shqiptarësh nga Prishtina për veprimtari nacionaliste. Adili është aktualisht kryetari i FDBK-s. Njëri nga njerëzit më të afërt të ish-presidentit Ibrahim Rugova, Adnan Merosi, ka thënë se Adem Demaçit i lejohet të bëjë çfarëdo lloj deklarate, edhe pse ato janë politike. Mbrëm duke folur në interaktiv të KTV-s, Merosi hodhi poshtë deklaratat e Demaçit, duke thënë se Rugova nuk ishte frikacak, se me Miloševićin u takua dhunshën dhe në Rom shkoi me aeroplan të Italisë. Merosi tha se në vitin 1999, Rugova hoqi dorë nga shkuarja për homazhin në familjen Jashari në minutat e fundit, dhe këtë me sugjerim të dikujt. I pyetur për rezervat që kishte Rugova për luftën çlirimtare, Merosi ka thënë se njerëzit që i rinin Rugovës afër i kanë thënë se po shkrepen plumbat për të marrë pushtetin, transmeton Koha. SBA-ja nuk planifikon të heqë dorë nga planet për instalimin e sistemit për mbrojtje antiraketore në Evropë për shkak të marrëveshjes për programin bërthamor iranian nga Gjeneva, deklaroi sekretari amerikan i mbrojtjes Chuck Hagel në bisedën përmes videolinkut me kolegun e tij rus Sergei Shoigu. Sekretari Hagel theksoi se plani perëndimor i aksionit i grupit 5 plus 1, pesantarët e përheshëm të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe Gjermania, nuk e përjashtojnë nevojën që SBA-ja dhe aleatët evropian të vazhdojnë me realizimin e planeve për marrë në Evropë, ceket në kumtesën e Pentagonit.